Kryeministri i Kosovës, Abdullah Hoti, tha sot se partia ti, Lidha Demokratike, është duke bërë përpjekje që të organizoj një tryezë me partitë politike për të zgjidhur çështjen e postit të presidentit të vendit, i cili që nga 4 nëntori ka mbetur i zbrazët pas dorëheqjes së presidentit Hashim Thaçi. Aktualisht, kryetarja e parlamentit, Vjosa Osmani, është ushtruese e detyrës së presidentit dhe kanë kaluar gati një muaj e gjysmë që kur ka filluar të rrjedhë afati prej 6 muajsh, brenda të cilit vendi duhet të bëhet me president të ri apo të mbajë zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Ne jemi duke u angazhuar që ky takim ndodhë sa më shpejt, kryetari Mustafa është duke u marrë me këtë çështje, unë shpresoj që ky takim të ndodhë sa më parë, dhe vetëm në tavolinë të partive politike parlamentare të gjendet Deri më tash, Alianca për Armërinë e Kosovës ka propozuar kryetarin e saj Ramush Haradinaj për postin e presidentit. Partitë tjera ende nuk kanë paraqitur ndonjë kandidaturë, ndërsa Lëvizja Vetëvendosje kërkon që së pari të mbahen zgjedhjet e reja pasaj të zgjidhet presidenti. Vëzhgues të proceseve politike thonë se diskursi aktual politik në vend nuk është shumë hapësir për gjetjen një kompromisi për presidentin e ri të vendit. Pjekuria për të prezantuar një emër konsensual që do të ishte në përputhje me kriteret që kërkohen nga kushtetuta e Kosovës, kërkon një vullnet të mirë të partive politike. Këtë nuk po e shohim deri tani, prandaj mënyra e diskutimit dhe argumenteve që po i shohim deri tani shkojnë ka zgjedhjet e reja. Sa më gjatë që ngujohen në pozicion, as më i vështirë bëhet kompromisi. Besoj që palët tani kanë filluar të do të thotë më shumë të bëjnë edhe llogari, domethënë do ta vlerësojnë, gjykojnë situatën. Edhe duke krahasuar me një situatë pas zgjedhore, do thotë duke parashikuar një rezultat të mundshëm dhe ku mund dalin dhe si mund dalin në rast të zgjedhjeve të parakoshme. Analisti Agon Maliqi thotë se zgjedhjet e reja do të mundsonin më shumë hapësirë për arritjen e kompromiseve. Në rast të se shkojmë në zgjedhje, atëherë një farë forme hapen të gjitha letrat. Këto do të jenë zgjedhjet e para, le ta shohim ashtu, pa vija të kuqe për koalicione. Dhe çdo opsion është i hapur, kështu që domethënë hapen mundësit, ekuacionet më të ndryshme, domethënë dhe kështu dhe do thotë mbetet, megjithatë do të jetë e vështirë sepse kjo kultura e kompromisit te ne është bërë shumë problematike. Profesoresha studimeve politike Jehuna Lushaku Sadriu thotë se zgjedhjet do të mundsonin kompromise më të lehta për postet e larta dhe se kësaj radhe partitë politike do të jenë më të gatshme për bashkëpunim për të zgjedhur institucionet e reja. Nuk do të ketë vija të kuqe për çka kemi parë në zgjedhjet e kaluara dhe kjo e hap pak a shumë shpresën që do të ketë marrëveshje të reja. Në rast se do të ketë vonesa në mes partive politike për të prodhuar ekzekutivin, nga një shumicë konsoliduar në parlament, atëherë do të kemi problem edhe për zgjedhjen e presidentit e pastaj do të ballafaqoheshim për herë të parë prej ekzistimit të shtetit tonë me një situatë paradoksale kur do të mungonte presidenti e që pastaj do të jetë pikpyetje se kush do ta merrë edhe atë pozitë. Është e mundshme që ne të kalojmë të humbim edhe një vit të tërë, do thotë me krizën institucionale në një kohë kur do thotë duhet merremi me këmbën ekonomike e para dhe e dyta të mos a humbim momentumin e fillimit të administratës së re amerikane, domethënë për ta marrë një farë lënisme, për të mos e gjetur veten para ndonjë akti të kryer ashtu rajonal. Koalicioni aktual qeverisës përballet me mungesë të votave për të zgjedhur presidentin, me që zgjedhja e tij kërkon praninë e 2/3 të deputetëve në seancën e votimit, një synim kë që sipas vëzhguesve shumë i vështirë i arritshëm pa votat e të paktën njerëz nga partitë opozitare. Për Zyrtarinë e Amerikës, Leonard Shevo, Prishtinë.